Mirë se erdhët në Dental Leader Corsi, di Matia Denis, siç është shkruar aty e gdhendur në ngjyrën jeshile, që është ngjyra përfaqësuese e 5 vjetëve të Dental Leader Corsit në Shqipëri. Kjo është kompania e cilët ka arritur këto 5 vjet suksese në Shqipëri në fushën e formimit profesional dhe në ndërtimin e një teknike dhe prezantimi të ri, ndryshe nga kompanitë e tjera në fushën e dentistrisë, ku i ofrohet dentistëve me formacionin dhe formimin profesional dhe pastaj me produktet ekskluziv që dentistët e Kosovës do t'i gjenë në Leone, ekskluzivën e teknikave facetave Estelite, ekskluzivën e ortodoncisë Step Leone dhe ortodoncisë linguale Leone, teknika të reja, inovative dhe të sapo arritura në shkencat odontoiatrike. Kompania Dental Leader Course është vërtet lider në fushën e ortodoncisë në Shqipëri. Administratori i saj Edmond Mema flet me mburje për veprimtarinë e kompanisë që ai drejton. Dental Leader Course shquhet për cilësinë e shërbimeve, korrektësinë me palet dhe mbi të gjitha për profesionalizmin e lartë. Dental Leader Course është një kompani që ka 5 vjet që zhvillon aktivitetin e vet në Shqipëri. Dhe me vete 25 vjet eksperiencë profesionale time në Itali në fushën e dentistrisë. Objektivi i Dental Leader Coursit është që t'i prezantohet publikut dhe dentistëve shqiptar dhe kosovar me një diçka, me një hirezi ndryshe nga kompanitë e tjera dentare. Domethënë, neve ndryshe nga kompanitë e tjera dentare nuk çojmë ke dentistët shqiptar dhe kosovar një produkt thjesht për t'ia prezantuar siç e prezantojnë normalisht distributorët e tjerë dental ose kompanitë e tjera dentare. Ne çojmë një formim profesional në fushën e dentistrisë, që është një ngritje profesionale e dentistit nga ana teknike. Hierarkia e dentistit kosovar dhe shqiptar dhe europian parashikohet që kur mbaron fakultetin, dentisti ka kriju një zhvillim kulturor të mjaftueshëm për të punuar në pacient. Por të gjithë e dim që kjo nuk është e mjaftueshme që ne direkt i prezantojmë në tregun e lirë të pacientëve. Atëherë, patjetër që këtij dentisti në hierarkinë e vet i duhen mastera dhe specializime pasunizitare, të cilat këto janë fushë e universiteteve speciale private dhe shtetërore që Shqipëria dhe Kosova ka. Dental Leader Coursi i ofrohet dentistëve kosovar me një formim profesional, një ditor, një mujor o një vjeçar, gati aq sa i duhet që ai të përgatitet për një master shkencor. Gati sa aq sa i duhet për një teknik të re. Ka dentistë që e kanë bërë edhe masterin edhe specializimin. Por masi kanë mbaruar specializimin, një kompani e rëndësishme dentare shpik një teknik të re për montimin e braketave ortodontike. Kjo teknik nuk do të kthehet masterit dhe herë tjetër nga para. Atëherë ky ka nevojë për një formim profesional në lidhje me këtë teknik. Atëherë Dental Leader Coursi organizon një kurs për formim profesional në lidhje me këtë teknik. Dental Leader Course mban kontakte edhe me Kosovën. Kjo kompani ofron mundësi të jashtëzakonshme për trajnimet e studentëve, të sapo diplomuarve dhe specializantëve të ortodoncisë edhe nga Kosova. Eksperiencat që kursantët fitojnë në Dental Leader Course janë të nivelit të lartë shkencor. Dental Leader Coursi, për shembull, prezanton në mënyrë ekskluzive 3 kompani të rëndësishme me nivel të lartë botëror, të cilat janë kompania Leone, që është një kompani që ka lidhje me një teknik implantare me konomorso, që saldohet vetëm me një goditje, pa vida, shtrëngimi, pa gjë, që është teknik implantare e rëndësishme. Ose prezanton një teknik ortodontike që është step line, që është ose braketa linguale. Dhe dentistët kosovar kanë nevojë të marrin një informacion teknik se si aplikohet kjo teknik. Si aplikohet kjo në ortodonci. Si zhvillohet kjo teknik. Dhe këtë e mësojnë nëpërmjet kurseve që Dental Leader Coursi prezanton dhe ofron. Ne prezantojmë një kompani në ekskluziv në Kosovë, që është Tokuyama, që janë kompozit Estelite, që është një teknik super moderne, që me një kalim të thjesht, dentisti lodhet më pak, arrin rezultate super optimale për vete dhe për pacientin. Këtë teknik ne organizojmë një kurs special për ndërtimin e facetave nëpërmjet kësaj teknike. Ndryshe nga kompanitë e tjera që ofrojnë të lloj shërbimi,
në Kosovë prezanton një nivel akoma më të lartë se ai që është prezantuar deri më sot. Hiresia është që to bin teknika, teknologji dhe mënyra me pune profesionale super të avancuara dhe me profesor të një nivelit profesional, majat e piramidës së shkencës italiane dhe europiane. Ne vim sot këtu në këtë territor, që është territori i Kosovës, me një hirezi, dhe themi pse është hirezi, sepse profesorët që vinë këtu janë profesorë, shefi katedrës Tor Vergazës Romës Endodhunësisë, që jep leksionin, profesor Vincenzo Campanella, kush jep leksionin e ortodoncisë, është presidenti i Akademisë së ortodontëve italian, Arturo Fortini, kush jep implantologji, është drejtori i Kazës di Kurës Monastier Treviso, Itali. Të gjithë to janë maja e piramidës shkencës italiane. Dhe këto maja të piramidës shkencës italiane në bashkëpunim me Dental Leader Course-in zhvillojnë të kurse të formimit profesional që përgatisin këto dentistë për mastera dhe për specializime shkencore. Dental Leader Course-i tashmë njihet në Kosovë. Ne kemi pjesëtar të kurseve me një pjesëmarrje të gjerë të dentistëve kosovar. Dentistët elit Kosovës na kanë ndjekur në kurset e implantologjisë që ne bëjmë mbi kadavrat në Budapest, në kurset e ortodoncisë, siç folëm për teknikat që sapo përmenda, dhe i ftojmë këto dentistë që qoftë në kontakte direkte që kanë me Dental Leader Course-in, në kontakte që ne kemi online, në sitet web dhe në sitet Facebook, dhe vizitat që ne bëjmë atje nëpërmjet përfaqësuesve tonë në Kosovë, por ne do të ndërtojmë edhe një zyrë përfaqësimin Prishtinë, që do të përfaqësoj të rejat e teknikës Tokoyama, Estelite, të rejat e teknikës Leone, implantologji, të rejat e teknikës ortodonci Leone, Step, dhe vetë Dental Leader Course-in nëpërmjet vizitave që kjo përfaqësi do bëj direkt nëpër dentistët, nëpërmjet organizimeve shkencore që ne do bashkëpunojmë me fushën e akademikëve kosovar, ku atje do kemi mundësinë reale që të gjejmë ballë për ballë me këto dentistë dhe të transmetojmë direkt atyre këtë mundësi që ju sot po na jepni nëpërmjet televizionit tuaj. Kjo është një qendër kursesh trajnimi praktike, klinike dhe praktike. Praktike do të thotë që me mjete të caktuara didaktike ti ushtrohesh dhe është një fazë përgatitore si një paradhon për të punuar drejt për drejt tek pacienti. Dhe këtu mjekët shqiptar vinë, punojnë në pacientët e tyre në instruksionet e një klinicistit me vlera të caktuara italian, europiane dhe më gjerë, dhe rrjedhimisht nuk ka se si unë duke qenë aty në pjesën organizative, në pjesën e asistencës, të mos përfitoj edhe klinikisht nga kjo eksperiencë ime këtu. Unë mendoj që njeriu kur vendos ta bëjë diçka në jetën e tij, sidomos profesionet që kanë të bëjnë me ndërhyrjen tek pacienti, do ta bëj legartis, do ta bëj në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe mënyra më e mirë e mundshme që mund ta bësh nuk është që sapo diplomohesh të fillosh një eksperiencë drejt për drejt në kontakt me pacientin, pa dashur të hedh hialterimi mbi ata që e kanë bërë këtë zgjedhje, sigurisht çdo kush me zgjedhjen e tij në jetë. Unë do doja që unë vetë për veten time kam zgjedhur e kam parë në këtë këndvështrim. Këtu kemi ambientet e punës ku zhvillohen kurset praktike për dentistët, ku dentistët vinë zhvillojnë praktikat e veta për teknika të ndryshme odontoiatrike, për shembull në implantologji, ato marrin këto instrumenta në dorë, provojnë mbi manikinët, provojnë teknika për vendosje implantesh, provojnë teknika mbi manikinin për vendosje aparatesh ortodontik, provojnë teknika në lidhje me endodoncinë, që kanë lidhje me kurat kanalare, me aparatet që përdoren për kurat kanalare, dhe të gjitha këto i aplikojnë mbi manikinin, masi kanë mësuar në fazat finale këto dentist, kthehen me një pacient të vetin që ku bën pjesë ke kursi, dhe këto teknika i aplikojnë edhe mbi pacientin në mbikëqyrjen e profesorit italian. Një tjetër eveniment që e bën edhe më të shquar kompaninë Dental Leader Course është dhe revista shkencore Dlaj, Këshilla për dentistët, e promovuar në kuadër të konferencës ndërkombëtare të ortodoncisë në Tiranë. Kjo revistë publikon artikujt e emrave më të njohur të ortodoncisë nga Italia dhe vendet e tjera perëndimore, duke u bërë një burim informacioni mbi të arriturat e fundit në ortodonci. Dental Leader Advisor Journal, që është një nga revistat më me emër sot për sot në Shqipëri, për dy motive. Motivi parë është kuriorizim i karrierës së Dental Leader Course-it 5 vjet në Shqipëri. Motivi dytë
bordi shkencor i kësaj reviste është i përbërë nga profesorët më me emër të nivelit akademik italian, duke filluar me seniorin e bordit shkencor, profesor Leonardo Calabrese, duke vazhduar me chief editorin e bordit shkencor, profesor Vincenzo Campanella, dhe duke vazhduar me asocietit dhe asistentit e bordit që janë gjithë shefat e katedrave të universiteteve, Tor Vergata, Chieti, Aquila, janë që në mënyrë private, jo nëpërmjet universitetit, të vinë dhe marrin pjesë ke ky bord shkencor i kësaj reviste, që është një revistë private e Dental Leader Course-it. Dhe këtë hirezi, këtë lloj organizimin e kemi prezantuar në 3 kapituj, që një kapitull janë artikuj shkencor të këtyre profesorëve, një kapitull ja kemi dedikuar tip and tricks, këshilla praktike për dentistët, për gjitha teknikat që ato kanë nevojë që duan të rishikojnë dhe të marrin këshilla, dhe një kapitull janë report case ku edhe dentistët kosovar mund të gjenë një fushë, një hapësirë të caktuar në këtë revistë ku ato të prezantojnë një pjesë të report case-ve që ato kanë dëshirë, që kanë punuar, që binden që janë të bukura, që binden që kanë rezultate pozitive dhe ne t'i botojmë dhe kolegët e tyre t'i lexojnë. Për të qenë afër dentistëve kosovar, kemi hapur një sito www.dlaj.eu ku dentistët kosovar hynë dhe e gjenë online gratis i 120 faqe të kësaj reviste. Dhe të gjithë artikujt e shkruar këtu janë gratis në këtë sito online që ato e gjenë. Mund ta shkarkojnë, ta stampojnë, ta marrin, ta lexojnë online, ta shkarkojnë, ta lexojnë në notebook që ato kanë. Dental Leader Course quhet edhe për angazhime humanitare. Bashkë me shoqatën e Eufemia, shërbimet dentare të kompanisë do të jenë falas për njerëz në nevojë kudo në Shqipëri edhe së shpejti edhe në Kosovë. Kjo shoqatë do të marrë përsipër që jo vetëm që gjatë ekspeditave dentistët të shkëmbejnë kulturën profesionale dhe kulturën nacionale midis njëri tjetrit, dentistët e ri të mësojnë dhe të shikojnë eksperiencë dhe duke punuar në nivelet e këtyre zonave rurale të Kosovës, të Shqipërisë, nëpërmjet kësaj ambulance të lëvizshme, ne do kemi mundësinë teknike që edhe të argëtohemi dhe të bëjmë bamirësi, të shkëmbejmë kulturë dhe të transmetojmë fenomenin më të rëndësishëm që i duhet sot këtij brezi. Këtij brezi sot i duhet shkëmbimi kulturës profesionale, nuk i duhet më ndihmë ekonomike, nuk i duhet ndihmë për pacientët e varfër, i duhet që ne të rrisim njerëz që t'i bëjnë këto pacientë varfër. Dhe ky është objektivi i kësaj shoqate, të rrisi nga ana profesionale dentistët e ri shqiptar që ato të bëhen të dobishëm për shtresat nevojë dhe për zonat rurale të Shqipërisë. Në fillim të muajit tetor 2015, Dental Leader Course sponsorizoi konferencën ndërkombëtare të ortodoncisë, e cila për 2 ditë rresht zhvilloi punimet në kryeqytetin shqiptar. Në këtë aktivitet ndërkombëtar morën pjesë emrat e njohur të nivelit akademik dhe specialist MNZ italian, por edhe shqiptar. Temat që u trajtuan në këtë tubim të nivelit të lartë shkencor tërhoqen vëmendjen edhe të medias kryesore në Shqipëri dhe në Kosovë.